Puqi shumë me dy durt, puqi kështu. Shumë. Kjo është mënyra se si komunikojnë me bashkëmoshatarët në kopsht. Por përshëndetjet për ta, 4-vjeçari me nevoja të veçanta Blerti Cakolli i bën nga shtëpia e tij. Ati ju ndalua vazhdimi i qëndrimit në qerdhen publike të Lipjanit, me arsyetimin se nuk po mund të tregoj kur i ka nevojat fiziologjike. Drejtori shanë thirë që më thotë dush me marrë me bisedu, di qka shkoa, mas në i thotë dush me marrë djani me qupi shpije, se nuk përshkak pe lenes, na nuk mujna me të ofru më këtë mundësit. Nëna ati thotë se Blerti po e ndjen mungesën e bashkëmoshatarëve. A do në me shku të qirdi atje të mësusja? Me shkona të mësusja, Blert? Po. Zyrtare thanë se prindërve të ti ju bën një propozim, por që u refuzua. Blertit ju ofrua që të qëndroj në kopsht, por ju me grupë moshën e ti të 4 e 5 vjeq, por me ata të 2 e 3 vjeqareve. Dini këtë për ju të jetës, fëmijet lejohen të mbajnë pelena në qerdhe, por ju edhe më vonë. Prandaj si pas tyre, ishte e pamundur që Blertit të qëndroj me bashkëmoshatarët e ti. Grupë mosha me të cilën fëmijët tash duhet me shku, kemë problem me staf profesional të specializuar për atë rast. Në Ministrinë e Arsimit të thonë krejtë të kundërtën e asaj që deklaruan në Lipjan. Në rastet kur fëmijët janë në kopshte përveç në rastet shumë specifike, kur shkalla aftësisë kufizuar është shumë rënd, atëherë ka nevoj për staf shtesë, si që janë edukatorët mbështetës ose asistentët. Ndërsa në kopshte, ku mosha është më e vogël dhe menaxhimi është më i lehtë, jo domosdoshmërisht ka nevojë për staf shtesë. Kjo, pasi në kopshte ofrohet edhe kujdes përveç edukimit. Sipas drejtuesve të Down Syndrome Kosova, të punësuarit në institucione edukative arsimore, sikur edhe në qerdhen e Lipjanit, do të kenë të paktën një uri bazike për fëmijët me aftësi të veçanta. Për këtë rast është njoftuar edhe zyra e avokatit të popullit, dhe nëse rasti nuk zgjidhet, ne do t'i përdorim të gjitha procedurat ligjore që fëmiju në fjallë t'i ketë të drejta dhe të kthehet në institucionin ku ka qenë pjesë tashën i vetë. Blerti Cakolli nuk është fëmija i vetëm me aftësi të veçanta në kopshtin publik në Lipjan. A kemi shku në kopsht?